Hoje sou teu pais. A cabra com a nanca, pai. Hoje sou teu pais. Net mira te passo para um zoti. Chica que é que isto? Chica acabou aqui. Cuxete. Isso é tua arte, candei. É me can vem vida sem. Quem tu me hunger. Acho tu me zon nata. É pás que espia undana. É te pisa cá conac, que os pai. O que é me conac, se eu? É a mrena. Buk kripe zemër. Për veti e kje. Ku shjeti? Pak rëndësaj ka ku shë mund. Nuk ashtë letë me të bon kunak në këtë deregjës si e bo. Për veti e kje. Apo më kalëzën kushia apo të vrava. Bab? Për vejti e kje. Ata nali cigaren. Për vete e ki. Oj, bi! E se ngrejnë fëcofrën. Pas bo mirë. Vejti e kje. A din me si burat ti me bo mua bet? Po. Pare s'ketu m'vra. Menova se është mënyra me let me ditë se kush je. Nuk ka nevoj t'a vras është dikant për t'a ditë kush është. Po ti nuk po kalzon be se kush je. Unë jam...
Vazhdoj e mua betin. Edhe lumë gjarja po më kalzon se pren nga ijeti. Unë jam i pëllogut. U dhë gjatë pas e marë. O, oh, ka e kemë si kështu. A gjeku majza e grajen hekrin. Aha. Zor, zor, zor. Nuk pas keme mri kur atje. Pas bo mirë qaj. Për veti e kije. A shkoa me e bo një si gjumi, o dhëtar. Po, jëm lodhë shumë edhe nesër duhet të herët me u qu. Ta kemi bo shtratin gati të dhoma atje. Jo bre, po flej këtu se edhe në dzetë është edhe mirë është. Kjo është o gjaku idealit tem. Edhe nuk ka njeri që mundet me zonë vendin e ti. Po që e shko bjerë atje. Të ja kje gjala? Po. E ku është taj? Nuk të hinë në dhe ti e se ku është taj. Oni de? Për veti e kije. Se do t'ja kalzaj qefin këti bukëpërmisti, mos e mërziti. Po mos mundet me konë shok i Selimit. Ja, ja, ja. Si shok, Selimi nuk ka. Ti shkon këtu asë nuk ja kësha bajt dirtin. Ha, dhe mos janë njësti. Ti e din se i ka ditët e numrume. Shpejt ka me talë burri ti. Po tut në bre, po. Pre kujt me? Pre ti muzafirit. Hec, hec, shkon pushon ti. Mos... Unë jem këtu, hec. Hajt. Hajt, hajt, shko pushon, pushon. Hajt, se mbova në shpo. Am pajet e daj parës kushkuj. Veç nuk se zjalit mu si ban diqka, nëse nuk e ke bon të ridash diqka.
prapë e hangre, një gojë bukë para se me unis. E kam një udhë gjatë, duhet pa tjetër me unis. Mas i kje rrugë të gatë, mere që këtë kaqore bukë. Nështë të nalës diku në pushon, e handi qëka, ha? Jo, bre, se s'ka. Mere, mere, mere. Për veti e kje. O, zotni, të boftë mirë. Faleminderit. Apo më kallëzon ku e ka shpin u ka bre? A, nuk jom pikto. Ma bon halal se ta ndërpreva bukën. Sa është problem, se edhe mu nuk më hasht e dhe ashtu. Thash vesh ta përvoj pak. Aha. A nuk e din ku e ka shpi nuka? Ku me gjet bre? Po nuk e di be vla, në une nuk jom piktau. Jo? E në une ju mnes për nuz të largët. E ku kështu? A gjë ku majza e grajnë hekrin. E ku është ki vend? Shumë larë ka. A do në t'hash? A jo, jo, falem nërës. Po shkoj te uka, e marton djalin, ka dasëm, e nashtron sofrën me tanat mirat. Po shpins po muj me a gjët bre? E valla nuk e di. Shpaja e fundi që m'ka bo konak ka kon shumë larkën e mo shpaja tjetër s'kom pa. Ukën e njohin gjithë në këtë vend, uka është pleçnar, e njohin gjithë në këtë nahi ukën. E valla në nahin tonë nuk e një askush. E prej nga jeti? Pak rëndësi i kapi ku jam unë. Ma mirë po shkoj unë. Ndo shtë atakoj dikën të rrugës e din ku e ka shpi nuk kam të regon. Për veti e kije. Ha? Thash për veti e kije. Aha. Të nga qeta vorë. Të nga qeta.
Kone t'kajpi askeri. Sot e kryta. Sot kone bo bur. Pas kam beten e një nauset e t'agjim. E kam nusën. Jam martu para se me shku ushtar. A unë gjëna bojmë pak mua beset, duke është pak i lodhët. Hajde. Për ku je nisë? A gjë ku majnë za e grajnë hekrin. Aha, ullë larkë pas ke morë. Po, valla, mos i shkon një shpi me mbo konak, më kishin shkoq qëndë. Po, kush të bo një konak? Ishte një burë plak, shumë i ndershëm, i menqëm. A ke një nuse e rejnë shpi? Po, në ka bo i zmet shumë, me ketë të merat. E gruja ati plakit, a ke ati? Nuk, nuk e pash. Kënë e lodhë shumë. Mere. Mere që këtë bukë. Jo, falim derë se dhe pak më rinë shpe. Po mere o burë, mos më këthen derën. Me gjithë zemër jam të të dhonë. Turit në derë. Për vejti e kije. Thank you.
e miram në për ty. Qka ke kështu, ha? Qka të gjeti? Do ardhua, sërfshme. Dhe kova një djale. Madha të bëkë. Si e kam angër bukë. Nuk po më. Orgi. Profeti e ki. Qka deshtëm ja bo ati, ja bo na djali temë.